Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të komentuar një letër që më ka mbëritur nga një nën e cila e ka humbur djalin e saj në bar, nga tortura, nga dhuna që ka ushtruar i shoqi, dhe sot pikërisht kjo nën paragjykohet me termin kurv nga komshitë e lagjes, nga njerëzit e rrethit ku jeton, pse kjo qen ka ndarë dhe pas ndarjes është njohur me një djalë. Dëgjoni letrën se për çfarë flitet. Mirëdita Tiranë. Unë që po e shkruaj këtë letër, jam një vajzë me origjinë nga Durrësi, por jetoj në Tiranë. Jeta ime nuk është fare e bukur. Jeta ime ka nisur me sfida që në ditën e parë, kur unë mendoj që kam lindur. Baba ishte njëri që pinte vetëm alkool, nuk interesoheshte për familjen dhe nuk dëshironte ta di as për nënën time. Jetonim të mere të papara. Jetonim si kur të ishim hasmit më të mëdhenj. Babai mundoheshte çdo ditë të na shtyp, ndërsa nëna, me buzët me gjak, me zemrën e thyer, luftonte pothuajse çdo ditë për ne. Ishte shumë jetë e vështirë, por mendova që kur do të martohem të rritem, do të marr frenat e jetës dhe të paktën mamit do t'ia shpëtoj jetën në pleqëri, sepse mami gjithmonë ka jetuar nga thashethemet, nga gojthënat, më fal bi, nuk ndahem dot, se do të flasim për mua lagja. U martova, edhe unë si mami, e mbyllur si karakter, e trishtuar, e friksuar, por gjithmonë me një shpresë që ditët tona do t'ishin ditë të bukura, do t'ishin ditë të lumtura, do t'ishin ditë pozitive. Dhe kështu bëra. Në fillim, martesa ishte pothuajse mirë, por burri im ishte shumë i egër. Dhe familja e tij më thonin se kështu e ka tipin, kështu e ka karakterin. Mua më dukeshte e çuditshme, çfarë që nga ky tip që as nuk buzëqesh, vetëm një gotë ujë ta kërkon me shumë terslik, edhe një lëng ta kërkon me shumë urrejtje. Gjithsesi, i thoja vetes që me kalimin e kohës do ndryshon, sepse njeriu i duhet pak kohë derisa ta ambientohet me një njeri tjetër, me një shtëpi. Ditët kalonin, momentet e mia të vështira po rriteshin, skenat e mia që unë i kisha parë kur isha e vogël po riktheheshin, burri im vinte i dehur në shtëpi, më rihte si i çmendur, pa arsye. Më rihte me hekura, me litar, me drunj, me çfarë i zente dora, dhe unë e shtrirë në tokë duke vuajtur e duke u shkatruar, i lutesha, i përgjërohesha si qenë që më ndihmo, më lër që të marr frymë dhe më lër që unë të jetoj. Këto kanë qenë në fakt vështirësitë që mua nuk më lanë që unë qoftë edhe të marr frymë. Kur takoheshim me gocat e xhaxhit të burrit, me nuset e vëllezërve të tyre, ato të gjithë më thonin pse ti je kaq e prapambetur, pse nuk e shikon jetën ndryshe. A unë në të vërtetë s'kisha parë gjë nga jeta. Unë vetëm kisha vuajtur, si te shtëpia e babit, ashtu edhe tek shtëpia e burrit. Por përsëri e kisha shumë frikë. Dhe frika më detyronte që të zgjohem herët në mëngjes, ta bëj mëngjesin, t'i pastroj gjërat e shtëpisë, t'ia bëj rrobat gati që ai kur të zgjohet të ketë çdo gjë në nivel. Edhe pse ishte shumë e vështirë, isha e detyruar që ta bëj. Ditët kalonin dhe unë beta shtatzën. Kisha të vjella dhe i thash burrit më merr të më çosh në spital. Më tha mua nuk ka shans,
unë nuk merrem me këto gjëra, do më shajnë lagja. Shkoj unë me vjerën në spital dhe e shoh që jam shtatzën. Mezi prisja që t'ja tregoja lajmin, sepse i thash Zotit faleminderit o Zot, sot më ke ndihmuar që unë të ndërtoj familjen time dhe të afroj burin tim në rrethin tim. Shkova në shtëpi, e lumtur, mora një dhuratë dhe nuk dëshiroja që t'ja tregoj unë, por dëshiroja që t'ja tregon dhurata. E hapi dhuratën, kishte 2 çorape fëmijësh. E kapi dhuratën dhe ma e gjuajti në fytyrë. Ma bëri ikmi zhulce se unë nuk merrem me këto gjëra. Fillova që të qaj dhe nuk i thash jam shtatzën. Për 6 muaj me radh, a i vetëm më rihte, më maltretonte edhe pse vjera ime i kishte treguar që unë jam e barë, por ati nuk i interesonte. Vinte natën më rihte me shkelma në park, me shkelma në shpinë, me shkelma në kokë. Më maltretonte aq shumë sa që nuk di se si t'i shpjegoj, nuk di se si ta them atë vujtje. Dhe një ditë prej ditësh, duke më rahur aq keq, mua më bie të fikët dhe unë mbas krejtësisht ndjenjat. Më kanë lënë në tokë të shtrirë gjysmore, sepse kanë menduar që do t'i hap sytë si hapja gjithmonë, dhe më pas kur kanë parë që nuk kam efekt, kanë thritur ambulancën dhe më kanë dërguar në ambulancë, ndërsa buri më rinte gjatë gjithë kohës mbi kokë, që unë të mos tregoj ndonjë gjë më kërcënonte. Se po të tregoja unë, ai do më vriste mua, kishte marrë dhe pistoletën me vete. Më pyeti doktori, thash jam pa ngrënë, e lodhur, gjithë ditën me punë, ndërsa buri mi thonte që unë i them që mundohu të jesh e shtrirë, mundohu të pushosh, mundohu që ta kalosh kohën pak më qetë, mos bëj kështu, do më thënë gënjente në fytyrë, qa mashtrusi. Dhe e konstatuan që fëmia im është i vdekur. Kjo gjëja më lëndoi shumë, më tronditi tepër dhe sot e kësaj dite buri im vazhdon me të njëjtin ritëm. Kam frikën se do të vdes në duart e këtij njeriut, por dua të marr një përgjigje prej jush dhe një mendim prej jush. A mendoni që duhet unë përgjithmonë ta mbyll martesën time, edhe pse në lagje flasin shumë, edhe pse unë e mbylla martesën time, por nuk e kam mbyllur me dokumenta, apo duhet të vazhdoj me njeriu që unë e dua? Sepse unë nga shtëpia ime kam ikur te shtëpia e burrit. Do me thënë, nuk e kam mbyllur martesën me letra, por thjesht kam ikur. Dhe kur kam ikur, unë jam dashuruar me një djalë tjetër. Tani unë quhem kurv. Lagja ime më komentojnë keq, më thonë je kurv, sepse ti ke lënë burin. Po arsyeja pse unë kam ikur është kjo gjë. Buri më kërcënon. Ka detyruar dhe policinë të vjetë më merë, por policia nuk më gjen dot. Dua të marr mendimin tuaj se çfarë të bëj.